Lillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahun subhanahu wa ta'ala falenderojmë dhe vetëm prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Përshëndetet, selamet me të mira mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam i dërgojmë, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët rrugën e tij e pasojnë. Të nderuar vëllezër, sfidat me të cilat ballafaqohet ummeti islam apo edhe muslimanët si individ janë të shumta. Jo vetëm në zamanin, në kohën të cilën jetojmë sot, po gjatë gjithë periudhave historike muslimanët në përgjithësi kanë përjetuar sfida dhe sprova të mëdha. Edhe vetë pejgamberi të Allahut, apo edhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shokët e tij. Andaj muslimani kur ballafaqohet me lloj sfidash dhe sprovash të shumta, gjithherë duhet të ndalet dhe ta shikoj historinë e të kaluarës. Historinë e atyre gjeneratave të cilat kanë kaluar para nesh, sprovat të cilat i kanë përjetuar dhe metodat dhe sebepet se si i kanë taj kalu ato sprova. Andaj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa herë që shokët e tij përjetonin sprova të ndryshme dhe musibete, u ulshin te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i paraqiteshin problemet e tyre dhe sprovat dhe fitnet të cilët ballafaqoheshin me to. Andaj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpeshherë ju rrëfente ngjarje të popujve të cilat kanë jetuar para tyre, në mënyrë që ata të solidarizoheshin, në mënyrë që ata ta kuptonin realitetin e islamit, ta kuptonin realitetin e kësaj dunjas. Se me të vërtet, ai i cili e përqafon din të Allahut subhanahu wa taala, ai i cili jeton me islamin, ka mu ballafaqu me fitne dhe sprova të ndryshme. Andaj edhe rrëfimi i ngjarjes të cilën do ta rrëfejmë sonte, është hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilën e transmeton Suhaib ar-Rumi radhiyallahu ta'ala anhu. Ky sahabi i ndershëm i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte një prej tyre të cilën me pranimin e islamit kishte përjetuar sprova të ndryshme, edhe kishte përjetuar musibete, tortura edhe maltretime të ndryshme nga ana mushrikëve. Edhe po ky ai i cili transmeton këtë ngjarje na tregon nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë sallallahu alaihi wasallam: përpara jush, thot pejgamberi alaihi salam, ka jetuar një mbret, i cili pranë tij e kishte një magjistar. Këtë ngjarje besoj që e keni ndëgjuar të gjithë. Mirë po, le të jetë si përkujtim, e pastaj do të ndalemi në pika të shkurta në disa prej mësimeve edhe gjanave të dobishme që i nxjerrin nga kjo ngjarje. Thot pejgamberi alayhis salam, përpara jush ka jetuar një mbret i cili e kishte për afër një magjistar. Kur ky magjistari u shtyn në mosh, i erë pleqëria, i thot mbretit sikur ta sillshe, sikur ta bishe një djalosh, një djalë, që ta mësoj këtë zanatin e magjistarit, këtë zanatin tem, në mënyrë që mos tjetë pushteti yt pa pas pranë teje, pa pas dikon afër një prej magjistarëve. Edhe mbreti ja solli një djalosh, i djalë të ri, në moshë të re, i cili erdhi ta mësoj magjin të këtë magjistari. Mirë po ky djaloshi, rrugës që shkonte për te magjistari, për në mballatin e mbretit, e takon një murg, një dietar, prej dietarëve të cilët ka qenë në dinin e Isës alayhis salam. Domethënë kjo ngjarje ka ndodhur para ardhes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ky murgu e ul te ky djaloshtin dhe ja mësonte tauhidin, fenë e pastër, islamin. Dhe ky pastaj shkonte tek magjistari. Dhe një ditë prej ditësh vonohet. Pastaj magjistari e qorton edhe e maltreton. Edhe këtë ankesë e paraqet ky djaloshi te murgu, te dietari. Dhe i thot, nëse prap të qorton magjistari, thuaj se kam qenë i nxënë me familjen. Dhe kur të shkojsh tek familja, nëse ata të qortojnë për vonesën, thuaj jam nxënë me magjistarin. Dhe kështu vazhdoi një periudhë të gjatë djaloshi, gjatë rrugës ku shkonte me marr mësim tek magjistari, ulej pranë këtij dietari dhe merrte mësimet e fesë. E mësonte fjalën e Allahut, tauhidin. Dhe një ditë gjatë rrugës i takon disa njerëz të cilët ishin mbledhur, cilëve ju kishte dalë një kafshë e madhe si pengesë dhe nuk mund ta largonin. Ky djalosh i tha, u mendua dhe tha, sot ka me e testu, ka me e provu
se a fjala e magjistarit është më hak apo fjala e djetarit, apo fjala e murgut. Cila prej këtyre dy çështjeve janë më të vërteta? Cilat prej këtyre çështjeve janë të pranuara te Allahu? Andaj dhe tha, o Allah, nëse çështja e këtij djetarit, nëse çështja e këtij murgut, të cilën ai po më thret në ta, është më e dashur tek ti, është më e mirë tek ti se çështja në të cilën po thret magjistari, a kupton? Thot ma mundso dhe largohe këtë kafsh. Nëse është çështja e djetarit më e dashur tek ti. Pastaj e mori një guri dhe e gjuajti kafshën. Bismillah, e goditi kafshën dhe e mbyti. Dhe kështu njerëzit e vazhduan rrugën. Me të ndodh kjo ngjarje, djaloshi ja rrëfen murgut apo djetarit me të cilin u këshillonte. Atëherë murgu e kuptoi realitetin e këtij djaloshi dhe tha, sot tha ti jam më i mirë se sa që kam qenë unë, apo se sa që jam unë. Mirë po të ke parasysh, se tash e të mas, tash nëse vazhdon këtë rrugë, ke mu spravu. Tash ke mu spravu. E nëse të shtrëngojnë pak, edhe të zbulojnë se takimin tim me tanin, thot mos ju trega për mua. Dhe kështu vazhdoi djaloshi ta shfaqte fenë e Allahu subhanahu wa taala, t'i thërrte njerëzit në tauhid, t'ju kryente nevojat e njerëzve, dhe kështu me ndihmën e Allahut, me izin e Allahut i shërante të sëmuarit, deri sa ky lajm mbriti në veshin e një prej ministrave të mbretit në pallat, i cili ishte i verbër, i cili ishte i verbuar. Dhe shkoi dhe u takua me djaloshin. I mori disa prej dhuratave, prej arit dhe argjend, disa prej stulive dhe ja dërgoi djaloshit. Dhe i tha, nëse arrin të më shërosh, të ma kthesh shikimin, të gjitha këto dhurata që kam sjell janë për ty. Mirë po djaloshi i cili ishte edukuar në tauhid, tha shërimi është në dorën e Allahut subhanahu wa taala dhe nuk është në dorën time. Mjafton që ti besosh Allahut subhanahu wa taala, ta lutesh Allahun xhelle xhelaluhu sinqerisht, edhe inshallah Allahu do ta kthej shikimin. E pastaj ky prej ministrit, domethënë ky ministri i mbretit e pranoi dinin e Allahut subhanahu wa taala, e luti Allahun xhelle xhelaluhu sinqerisht derisa Allahu subhanahu wa taala ja kthej shikimin. Mirë po, këtu fillojnë pastaj sprovimet. Këtu fillon hala gjendja më shumë u vështërsu. Në momentin që kthehet ky ministri në pallatin e mbretit dhe sheh mbreti se ky ju ka kthy shikimi, pyetjen e parë që ja bën i thotë, kush ta kthej shikimin? Thotë, ma ka kthyer shikimin Allahu. Thotë, kush është Allahu? Thotë, Zoti im dhe yti. Thotë, a ki Zot dikun tjetër përveç meje? Nga se mbreti e kishte përhapur kufrin. Mbreti kishte bën shumë presion në popullin e tyre, sa që e kishte zhdukur komplet fenë mesin e njerëzve. Dhe kishte bën aq shumë presion sa njerëzit nuk guxonin ta përmendin fjalën Allah, nuk guxonin ta përmendin fjalën Zot, duke pretenduar se ai është Zoti, duke pretenduar se ai i cili është sundon. E kur i ndëgjoi këto fjalë mbreti u çudit. Thot, Zoti, a ki Zot dikun përveç meje? Thot, po, Zoti im dhe yti është Allahu, ai ma ka kthyer shikimin. E pastaj e mori këtë ministrin e tij dhe e maltretoi dhe e torturoi derisa tregoi për djaloshin. E pastaj e morën djaloshin dhe e sollën tek mbreti. Dhe kështu vazhduan me tortura ndaj djaloshit derisa ju tregoi për murgun, për atë dietarin në të cilin e kishte mësuar fen djaloshi. E kur e sollën edhe atë dietarin në pallatin e mbretit, mbreti i tha, ktheu prej dinit tënd. Leje fen tënde, për ndryshe do të vras. Ai nuk pranoi ta lej fenë e Allahut, dinin e Allahut, tauhidin e Allahut, derisa e maltretoi aq shumë derisa dhe e mbyti. Saqë në hadith ka ardhur, e ka prej me sharr prej kokës deri poshtë. E ka ndonë në dy pjesë. Kështu e ka maltretuar ky mbret këtë dietar. E pastaj e mbori edhe ministrin dhe e maltretoi dhe e torturoi derisa edhe e mbyti, njëjtën mbytje sikurse ja bëri dietarit. E pastaj erdhi radha djaloshit. I urnoi disa prej ushtarëve të tij që ta marrin djaloshin dhe ta torturojnë, vetëm që ta lë dinin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe u tha, merreni dhe çoni deri në një bjeshk, në një mal, kur të arrini majën e malit, hudhni për atje poshtë. Dhe kështu vepruan. E morën dhe e quën te një bjeshk, te një mal, kur arritën në majën e malit, ky djaloshi u lut Allahu xhelle xhelaluhu, tha, Allah më mjafto kundër tyre ashtu siç dëshiron ti dhe me fuqinë tënde që ke. E pastaj Allahu xhelle xhelaluhu e dridhi bjeshkën, e dridhi malin, sa që ranë dhe u mbytën të gjithë ushtarët dhe pshtoi djaloshin. Mirë, po ky djaloshi nuk iki me shku në shtëpi,
dhe me pështu veten e vet dhe me pështu jetën e tij, mirë po ky e kishte marrë një amanet të madh mbi supet e tij. U kthye prapë te mbreti. Kur e mpa mbreti, u habit, u çudit, thot ku një ushtarët e mi? Thot mjaftoi Allahu xhelle xhelaluhu kundër tyre. E pastaj i urnoi disa prej ushtarëve tjerë që ta marrin djaloshin dhe ta hipin me një barkë. E ta çojnë në mesin e detit. Kur shkojnë në mesin e detit, ta hudhin nga barka në ujë. Dhe kështu vepruan. E hipën barkë, kur shkuan nga mesi i detit dhe deshen që ta hudhin në ujë, djaloshi u lut Allahu subhanahu wa taala dhe prap duke i thënë: "O Allah, më mjafto kundër tyre ashtu siç dëshiron ti dhe me fuqinë tënde që ke." E pastaj Allahu xhelle xhelaluhu e çoi një erë të madhe, një stuhi dhe disa valë të mëdha të detit, saqë ranë të gjithë ushtarët në ujë dhe mbytën, përveç djaloshit i cili u kthye tek mbreti. Dhe kur e pa mbretin këtë gjendje që prap djaloshi erdhi tek pallati i tij, shumë u zemrua dhe u hidhrua, saqë nuk dinte më çka mi bë. E pastaj djaloshi i tha: "Nëse vërtet synon të më mbytësh mua, ke dëshirë më mbyt, unë të tregoj. Të s'ke mundësi me mbyt vetëm se me një kusht." Qysh? Tashaj mbreti ma veç kishte dëshirë me hek qafe dyqysh. Thot, tu bëj njerëzit me një vend, tu bëj komplet njerëzit, se cilët ti sundon, tu bëj me një vend të nalt, ku të gjithë njerëzit mund të shohin, dhe me lidh në trungin e një peme, dhe merr një shigjet prej çantës time, e pastaj me godit mua duke thënë me emrin e Allahut, Zotit të këtij djalit. Mbreti u gëzua, vetëm që me hek qafe, mirë, po nuk e dinte rezultatin e kësaj vepre se çka ka më ndodh, e këtij opsioni, nuk e kuptonte se çfarë do të ndodhte. E mori djaloshin, i tu bëj gjithë njerëzit rreth një vendi, e lidhi pas një trungi të një peme, e mori një shigjet prej çantës së tij dhe vendosi në hark duke thënë Bismillah me emrin e Allahut, Zotit të këtij djaloshit. E pastaj e goditi djaloshin dhe vdiq. Mirë, po këtu filloi sfida tjetër. Kur njerëzit e ndëgjuan këtë ngjarje dhe e kuptonin se mbreti ishte pabesimtar, dhe e kuptonin se e dinin se mbreti është zullumçar, mirë, po kur e kuptuan se s'pati mundësi ta mbyste djaloshin vetëm se duke e përmend emrin e Allahut, vetëm duke thënë me emrin e Allahut, Zotit të këtij djalit, të gjithë besuan. Dhe të gjithë thanë Allahu Akbar, të gjithë thanë La ilaha illallah, të gjithë e besuan Allahun subhanahu wa taala. Dhe kur e ndëgjoi mbreti dhe ata që ishin për rreth tij, thanë mbretit, ndodhi ajo që ti prej saj frikej. Ndodhi ajo që ti me sa vite e kishe ndërtuar pushtetin tënd vetëm që mos me i ndëgju njerëzit duke thënë Allah, vetëm që mos me i ndëgju njerëzit duke besuar Allahun. Thot ndodhi për një moment ajo që ti prej saj frike. Atëherë mbreti urnoi ushtrinë e tij që të hapin hendeqe rreth njerëzve në të gjitha rrugicat, hyrjet dhe daljet e atij vendit dhe të ndezin zjarr në këto hendeqe. Dhe ashtu vepruan. Dhe ta hedhnin çdo person i cili refuzonte me lënë dinin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe kështu vepruan derisa i hodhën thuja gjithë njerëzit në këto hendeqe dhe të gjithë refuzonin me lënë dinin e Allahut subhanahu wa taala. Saqë ardhi radha një gruaje e cila kishte një foshnjë në dorën e saj. Dhe nga frika dhe nga dëmshuria që ka nana për fëmijën e vet, njëherë u hamend, njëherë u stagnu, a me ra, ama s'me ra, në hendek. Saqë Allahu xhelle xhelaluhu i çoi mrekulli kësaj nane duke i fol foshnja e saj dhe duke i thënë: "O nëna ime, sillo, bjerë në vend në hendek nga se ti je në hak, ti je në të vërtetën." Dhe këtu mbaron kjo ngjarje mahnitshme, kjo ngjarje çuditshme të cilën e transmeton dhe nxjerr Imam Muslimi në Sahihun e tij. Më të vërtetë se kjo ngjarje është shumë e mahnitshme dhe është shumë mallëngjyshme, nga se në këtë ngjarje ka shumë mësime dhe në këtë ngjarje ka shumë prej përfitimeve që muslimani i përfiton në jetën e tij. Prej atyre gjanave të cilat kisha pas dëshirë me i përmend, prej gjanave të cilat përfitojmë në këtë ngjarje, fillimisht do të mundohemi disa prej tyre me i përmend, sepse edhe të flasimi me derse një pas njëshme ndoshta ja vlen edhe me fol më shumë se një ligjërat në lidhje me këtë ngjarje apo me këtë tregim të cilën na tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe mund nxjerrim dhe përfitojmë dhe shumë mësime në këtë ngjarje. Mirë, po ne do të mundohemi të përmendim shkurtimisht disa prej tyre. Fillimisht, rëndësia e kësaj ngjarje për kohën kur e ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për kohën dhe momentin
dhe vendin ku e ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë ngjarje. E para, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë ngjarje ju ka rrëfy sahabëve në kohën apo në periudhën e Mekkes. Dhe në këtë ngjarje gjithashtu përputhet apo Allahu xhelle xhelalu e ka zbrit një surën të cilën e tregon një pjesë të kësaj ngjarje. Sikurse është surja Al-Buruj, që Allahu xhelle xhelalu i përmend banorët e hendeqeve. Që këto ajete përputhen me ngjarjen të cilën e ka rrëfy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Periudha e Mekkes është periudha më e vështirë të cilën kanë përjetuar sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E një prej tyre ishte edhe vetë Suhejb ar-Rumi, të cilën e tregon ngjarjen. Po edhe Khabab ibn Arrat dhe shumë prej sahabëve të cilët kur e pranuan Islamin u ballafaquan me maltretime dhe me torturat me më të ndryshmet nga mushrikët e Mekkes. Nëse disa prej tyre ishin edhe rob, sikur se ishte Bilali, sikur ishte edhe Suhejb ar-Rumi i cili tregon ngjarjen, sikur se ishte Khabab ibn Arrat radhiyallahu anhum. Gjemian, të gjithë këta përjetuan vështërsi, tortura, maltretima nga ana mushrikëve. E për t'ju zbutur pak gjendjen e të cilën ishin ata, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shpesh herë ju rrethente ngjarje dhe tregonte të popujve të cilët kishin jetuar para tyre për ta parë se më të vërtetë se kjo rrugë nuk është e lehtë. Se kjo rrugë don sakrificë, se kjo rrugë ke për t'u ballafaquar me njerëz, kemi ballafaquar me armiq të ndryshëm dhe kemi ballafaquar me tortura dhe sprova të ndryshme. Andaj dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju rrefej këtë ngjarje këtyre sahabeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për ta kuptuar realitetin e këtij dini. Për ata dhe Allahu xhelle xhelaluhu thot: "Wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusul ma nuthabbita bihi fuadak." Dhe ne kështu do ty të shpallim o pejgamber ngjarje dhe ndodhi të pejgamberëve të cilët kanë jetuar para teje. Pse? Që ta forcojmë zemrën tënde, që ta forcojmë dhe ta përqendrojmë zemrën tonë në dinin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe gjithashtu prej asaj që kuptohet nga këtu se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka përmend emra dhe as nuk ka përmend se ka ndodhur kjo ngjarje. Vetëm prej arsyeve apo prej hikmes që kuptojmë nga kjo se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dashur me na dhënë mësim, edhe sahabëve ka dashur me dhënë mësim, mirë po edhe neve, se s'ka rëndësi data, vendi ku ka ndodhur, emrat e këtyre personazheve të cilën kanë qenë në ngjarje, nga se kjo ngjarje mund të përsëritet gjatë kohës. Kjo ngjarje mund të përsëritet në periudha edhe në vende të ndryshme. Andaj dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam prej urtësisë nuk ka përmend emrat e këtyre personazheve apo ku ka ndodhur kjo ngjarje që ndoshta do të ishte regjistruar vetëm si histori. Mirë, po pejgamberi ka pas për qëllim me na dhënë mësim edhe për gjeneratat të cilët vijnë pas tij sallallahu alaihi wasallam. Pastaj prej mësimeve që kuptojmë nga kjo ngjarje është rëndësia e të edukuarit të fëmijëve. Rëndësia e të edukuarit të fëmijëve në Islam. Qysh në moshë të vogël, qysh në moshë të re. Nga se edhe vetë mbreti nuk e zgjedhi një person i cili ishte në moshë 40 vjeçar apo do të ishte i pjekur për ta mësuar diturinë e magjisë, por e zgjodhi një fëmijë, një djalosh të ri. Nga se të mësuarit në fëmijëri është shumë më e dobishme se sa kur të shtyhesh në moshë. Për ata dhe zgjodhi si fëmijë që të shkonte te magjistari dhe ta mësonte magjin. Veç asaj kuptojmë rëndësinë e të edukuarit të fëmijëve në Islam, sepse nëse ne nuk jo mësojmë fëmijëve tanë dinin e Allahut subhanahu wa taala, nëse na nuk jo mësojmë të vërtetën në vllazni, kanë më mësuar të tjerët të kotën. Dhe s'ka dyshim në ta. Për ata edhe e gjajmë këtë djaloshin në mes të dy të kundërtave, në mes të vërtetës që mësonte prej murgut, prej dietarit, edhe të kundërtën tjetër prej magjistarit. Sikur ky djalosh mos ta takonte dietarin, po them kushtimisht, edhe ta mësonte të vërtetën, ai do të ishte nesër një magjistar sikur sa ai që ishte para tij. Edhe ai do t'i ndihmonte mbretit në zullumin e tij. Andaj sahabët dhe selefet e parë tanë kanë kushtuar rëndësi në edukimin e fëmijëve, në mësimin e historisë e pejgamberëve, historisë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Veç asaj transmetohet prej selefëve, thuhet se ja kanë mësuar fëmijëve tanë betejat të cilat i ka zhvilluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikurse ja u kanë mësuar fëmijëve tanë surat e Kuranit. Sikurse ja u kanë mësuar fëmijëve tanë surat e Kuranit. Sikurse ajo është edhe fjala arabe e njohur, nga se të mësuarit në fëmijëri është shumë më e dobishme se sa në moshë të shtymë.
apo masi që të piqet. Sikurse thonë arab ta'allumu fi sigar kan-naqshi fi al-hajar, të mësuarit në fëmijëri është sikurse me gdhan në guri. Kur të gdhan në guri, a shlyhet ajo pa thy gurin? Nuk shlyhet. Ashtu është mësuarit në fëmijëri. Veç asaj Allahu xhalla xhelaluhu vëllezër ndërshëm na ka porosit, duke na thënë qu anfusakum wa ahlikum nara. Ruani veten juaj edhe familjen tuaj prej zjarrit të xhenamit. Mësoni fëmijëve tuaj diturinë e dobishme. Nga se sot jem në kohën moderne. Sot jem në kohën e rrjeteve të ndryshme sociale. Sot jem në kohën e mediave të ndryshme, edhe fitnave të ndryshme. Nëse ne nuk e edukojmë fëmijën me ato që është e dobishme dhe ato që ka është hak, atëherë fëmija kanë me mësu vetë në për rrugë, kanë me mësu vetë në për rrjete sociale, të kotën edhe gjanat e cilat janë të padobishme. Andaj kjo është edhe njëra prej porosive që kuptojmë nga kjo ngjarje. Pastaj, kur jemi hala tek fëmijët, e kuptojmë se fëmia është në natyrshmërinë e pastër të Islamit, sikurse ishte edhe ky djaloshi. Nga se ky djaloshi nuk dyshoj edhe as pak ma të voglën gjë tek dietari se ai ishte në të vërtetën. Për ata dhe mësoj dinin prej tij. Nga se ka mujt të mjaftoj vetëm me mësimet të magjistarit. Mi tha, ja, unë jam të mësu, jam i porositur nga mbreti, unë s'kam të bëj me shtirkon, unë jam të shku special i mbretit me shku me mësu të magjistari, ja. Mirë, po natyrshmëria e tij e pastër që ishte Islami, e bani ata që të ndalet dhe të mësoj prej këtij dietari dhe të përfitoj prej tij dhe të besoj asaj çka e thirr te ky dietar dhe çka mësonte ata. Andaj edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se çdo fëmijë, kullu mauludin, çdo fëmijë i cili lind, yulad al fitra, lind në natyrshmërinë e tij të pastër. Mirë po, ka thënë prindrit pastaj ose e bën jahudi, ose e bën te krishter, ose e bën zjarr potest, ose e lajnë pa din, ja ndryshojnë dinin e tij. Andaj përderisa fëmijët e kanë natyrën e tyre të pastër, shumë më lehtë e kemi u mësu të vërtetën. Edhe shumë më të kapshme e kanë me kuptu hakun se sa me i lan pas një kohë kur të rriten, e pastaj ndoshta e pranojnë apo nuk e pranojnë hiç të vërtetë. Gjithashtu për mësimeve që marrim nga ky tregim është edhe rreziku i madh i magjisë. Rreziku i madh i magjisë. Ka qenë traditë mbretëve të mëhershëm që pranë tyre kanë pasur magjistar. Vetëm që për mi u zgjat pushteti i tyre. Këta magjistar zakonisht i kanë përdor për t'ju fut frikë popullit me magjitë e tyre, edhe për t'i pasur gjithherë në pushtetin e tyre dhe në presionin e tyre. Për ata edhe Firauni rreth tij kishte magjistar. Po edhe këtë mbretën të cilën arrefej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kishte magjistar. Mirë po edhe magjia është shumë e vjetër dhe është e përhapur në gjithë botën. Mirë po prej magjive më të rrezikshme që sot është në mesin ton është edhe magjia e mediave, edhe rrjeteve sociale, që është një prej magjiave më të forta që sot e shlyen trunin e njerit. Me një aspekt e shpërlan trunin e njerëzve, duke e zbukuru të keqen dhe duke e shëmtu të mirën. Edhe këta kem sot prezente në jetën tonë, sot e kem prezente në familje tonë, Allah na rujt. Andaj rrjetet sociale të cilet sot i përdorim familjet tona, fëmijët tanë, apo edhe mediat, sikur se janë televizionet të ndryshme, sot proklamojnë dhe shfaqin gjanat e cilat nuk janë në cilat nuk është i kënaqur Allah subhanahu wa taala. Gjanat e cilat i zbukurojnë të kotën dhe duke e shëmtuar ato të cilën është Allahu xhelle xhelaluhu më është i kënaqur me to. Andaj kjo është një prej magjive më të rrezikshme në kohën sotit, që sot pushtetet i përdorin për t'i nënshtruar dhe për t'ju shpërlar trurin njerëzve dhe për t'i pasur nën pushtetin e tyre. Duke filluar prej filmave vizatimor të cilët i këshirin fëmija, e deri te serialat të ndryshme të cilët Allah na ruajti përcjellen familjet tona, janë prej gjanave të cilat nuk proklamohet diçka që është e ndershme, vetëm se Allah na ruajt, në të ka muzikë, në të ka zina, në të ka drogë, në të ka filma të cilat i mësojnë njerëzit për krime të ndryshme, në të ka hajni dhe krejt pak me najqosh aty dykun ka kultur, apo ka mësim apo përfitim. Andaj kjo është njëna prej metodave të cilët sot i përdorin pushtetet, ajo është mediat edhe rrjetet sociale, që sot dietarët e quajnë ndryshe edhe si magjia bashkohore. Si magjia
bashkohore, nga se dhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë inna min al-bayani la sihra, ka thënë më të vërtet prej të folërit dikush, me të folën e dikujt, ka thënë ka seher, ka magji. Nuk ka pas për qëllim magjia që është ndaluar ose magjia të kontaktit me xhinet dhe shejtanet duke e ndar burrin dhe gruar. Mirë, po dikujt Allahu xhelle xhelalu i ka dhënë oratori, dikujt i ka dhënë në gjuhën e tij që me e bën të bardhën të zezë dhe të zezën të bardhë. Duke rrejt, duke mashtru, duke përdor metoda të ndryshme, dhe kështu kjo është njëna prej magjive të sotit apo kohës tonë bashkëkohore, që është prej magjive më të rrezikshme që duhet të ketë kujdes muslimani dhe të ruhet prej saj. Andaj kjo është edhe njëna prej mësimeve që kuptojnë në këtë ngjarje. Gjithashtu vëllezër të ndershëm, prej mësimeve të rëndësishme që kuptojmë në këtë ngjarje është edhe pozita e rinisë. Domethënë, se çfarë pozite ka i riu në bartjen e amanetit, fjalës Allahut subhanahu wa taala. Nga se ky djalosh nuk ishte as i pjekur shumë në moshën e pjekurisë 40 vjeçare, po as nuk ishte i shtyrë në moshë, po ishte djalë i ri. Andaj edhe pse ishte i ri, e barti kët amanet në supet e tij, edhe qëndroi në të vetëm që ta shfaqë dinin e Allahut subhanahu wa taala te njerëzit. Vetëm që t'i thirr njerëzit në fenë e Allahut subhanahu wa taala. Andaj kur njëherë mos e neglizho pozitën tënde si i ri, se unë s'kam mundësi me bë. Nga se Allahu xhelle xhelaluhu nuk e ka ngrit këtë din të Allahut vetëm se me rini. Duke u nisur nga sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ja si për shembull, Muadh ibn Jabeli kur e ka pranuar Islamin ka qenë vetë 17 vjeç. Po njëri prej tyre tash po përmani, kurse ka vdek në moshën 38 vjeçare. Mirë, po çka ka bën Muadh ibn Jabeli për gjatë këto viteve? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka quajtur ambasador në Yemen. Përveç që ka ambasador, ka qenë kadi gjykatës, ka qenë hoxh i banorëve të Yemenit. Apo më ndryshe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë nuk ka dikush prej sahabëve më ditur për halalin edhe haramin se sa Muadh ibn Jabeli. Edhe pse në moshë të re. Domethënë Allahu e ka ngrit këtë din me rini. Pastaj edhe shumë shembuj tjerë prej sahabëve të pejgamberit alayhi salam, Talha bin Ubaydullah, i cili është njëri prej 10 përgëzuarave me xhenet, ja ka dhënë besën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke qenë në Uhud. Ja ka dhënë besën me luftu deri në vdekje. Saqë e ka mbrojt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me trupin e tij. Ka dalë para shigjeta dhe vështizave me mbrojt trupin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A din sa vjeç ka qenë kur ka marrë pjesë në këtë luftë? 16 vjeç. Talha bin Ubaydullah. Pastaj Usame ibn Zeidi, që dini ngjarjen e tij, që para vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ka nisë për një betejë. Dhe ja ka dhënë flamurin, komandën ja ka dhënë. Kurse prapa tij në komandën e tij ka qenë Abu Bekri dhe Omeri dhe sahabët e mëdhaj. I ka pas vetëm 18 vjeç. Kur i ka prinë kësaj ushtrie, që është ballafaquar me ushtrinë më të madhe të asaj kohe. Pastaj Arqam ibn Abi Arqam, ai cili ka lëshu shtëpinë për davet, duke qenë Mekke, në periudhat më të vështira, më të rrezikshme. Kur ka qenë daveti, Arqam ibn Abi Arqam e ka lëshu shtëpinë e tij pejgamberit sallallahu alajhi wasallam mund të taku me sahabët në fshehsi për ta mësuar dinin e Allahut. Ai në atë moshë ka pas vetëm 16 vjeç. Kurse Muhammed Fatih, që quhet, që e ka çliru Konstantinopolin, Stambollin e sotme, kur i ka pri ushtrisë dhe kur ka qenë sultan në këtë betejë, i ka pas vetëm 22 vjet. Kurse sot, jo se është i ri hala, jo se kë nuk din. Ku e kem rinin tonë sot? Rinin tonë sot e kem hala 18 vjet, 20 vjet, kur ata i kanë prinj bajrakut, kur ata kanë marrë përgjegjësi të mëdha sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, rinin tonë sot i kemi në sonin, kanë destrajt 18 vjet, 20 vjet. Hala sa pije ky. Domethënë çfarë zemani jem na dhe çfarë kohë ka qenë ajo. Dhe çfarë përgjegjësie kanë pas ata njerëz dhe kanë bërë dinin e Allahut subhanahu wa taala. Kurse Zeid ibn Thabit, sahabi i ndershëm i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili e ka shkruar Kur'anin, e ka tubu në kohën e Abu Bekrit, ka qenë njëri prej kryesorëve në cilën është mbështetë Abu Bekri në tubimin e Kur'anit. I cili e ka mësuar kur ka qenë i ri, e ka mësuar për 17 ditë gjuhën e jahudive. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë sikur ta mësonte dikush prej sahabëve, prej juve, gjuhën e tyre, ta dim çka po na vjen, çka po thonë, çka po shkon, ta dim kurthat, intrigat e tyre,
Edhe Zeid ibn Thabit a shku dhe a shoqëru me ta ja 2 javë ditë. Për 17 ditë e ka mësu. Gjuhën e judime. Kurse i ka pas vetëm 11 vjet. Subhanallah. Vish 11 vjeç. Mirë, po çfarë përgjegjësie ka bërë mbi supet e tij. Nuk i ka thonë jam i vogël, edhe s'ka mundësi të bëj diçka për Islam. Dhe kështu e ka ngrit Allahu xhelle xhelaluhu këtë fe. Andaj s'duhet asnjëherë që muslimani me neglizhu veten e tij, edhe me thonë se jam i ri, jo se djalë jam është hala i vogël, jo se jo se hala i vogël që shpëçon xhami, jo që shpe angazhon me atë punë, jo që shpe angazhon këtë punë. Jo, asnjëherë s'duhet me neglizhu këto. Mirë, po ktheu edhe historisë e sahabëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, apo edhe vet personazhi i kësaj ngjarje të cilën po flasmi, i cili ishte një djalosh i ri, mirë po e sakrifikoi jetën e tij, e sakrifikoi mundin e tij, djersën e tij vetë për me ngrit fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Pastaj nuk ka rëndësi në dinin e Allahut subhanahu wa taala vetëm sakrifica, sa ka rëndësi që bartja e këtij amaneti të jetë në binarët e sakta, të jetë në dinin e pastërt, në dinin e pastër sipas Kuranit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Andaj edhe në këtë ngjarje e gjajmë akiden e pastër të këtij djaloshit, që në momentin kur i tha ministri, edhe ndëgjoj se ky po i shëron të smuarit, tha shëram edhe mua. Tha unë nuk shëroj. Shërimi është në dorën e Allahut subhanahu wa taala. Sikurse edhe ka thënë Ibrahimi alayhis salam, wa idha maridtu fa huwa yashfin, edhe nëse unë smurem ai më shëron. Andaj ka rëndësi të madhe që në bartin e amanetit tek njerëzit të jetë i ndërtuar kjo amanet në akidin e pastërt, që u mësojsh njerëzve fenë e pastërt. Andaj sa ka rëndësi sot për një musliman, për një doktor shembull, i cili i kuran të smuarit, që kur të vjen pacientit i thot o djali mirë, ose o loke, ose o vlla, dije se shërimi është në dorën e Allahut subhanahu wa taala. Dhe nuk është në dorën e mjekut, nuk është në dorën e hoxhës. Ilaçet, mjekimi është vetëm rrugë, është vetëm sebeb që Allahu xhelle xhelalu e ka lënë. Kurse shërimi është në dorën e Allahut subhanahu wa taala. Andaj edhe ky djalosh ja mësoi akiden e pastërt. Tha shërimi është në dorën e Allahut dhe nuk është në dorën time. Andaj lutje vetë Allahu subhanahu wa taala për shërim. Dhe mos u mbështet tek njerëzit, e as mos u mbështet në gjëra të cilat nuk kanë dobinë e to. Mirë, po mbështet ju Allahu dhe lut Allahun xhelle xhelaluhu për shërim. Pastaj gjithashtu prej mësimeve që kuptojmë në këtë ngjarje është edhe imani i fortë dhe trimëria e këtij djaloshi. Nuk mjafton veç me mësu dinin e Allahut. Nuk mjafton veç me mësu ato që është më e vërteta. Mirë, po nganjëherë për me e prezantu të vërtetën, kuptohet se kimu ballafaqu me njerëz të ndryshëm. Kuptohet se kimu ballafaqu me armiq të ndryshëm. Andaj duhet me qenë edhe trim. Duhet me qenë edhe trim, i guximshëm. Me thonë të vërtetën atu ku lypet. Edhe me thonë të vërtetën dhe mos mushmon nga vërteta edhe nëse të rrezikohet jeta. Kjo është ajo njëna prej parimeve të bartës së këtij amanetit. Pra ata nuk është e lehtë me e bartë këtë amanet dinin Allahu subhanahu wa taala të njerëzit. Nga se shumë njerëz ngecin në momentin kur ju vështirësohet jeta atyne, në momentin kur t'ju vështirësohet pozita atyne, edhe devijojnë nga rruga, apo nuk e thojnë të vërtetën në momentin kur kërkohet. Andaj ky djalosh, përveç se e mori këtë amanet për me e bartë, qëndroi guximshëm dhe trimërisht në ballafaqim me zullumin e mbretit. Për ata dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë afdalul jihadi kalimatul adli inda sultanil jair. Ka thonë jihadi më i mirë, më i dashur te Allahu është me thonë të vërtetën, me thonë drejtësinë para sultanit, para mbretit i cili është zullumçar, para mbretit i cili bën pa drejtësi. Dhe këtë hadith e kanë nxjerrë Abu Davudi dhe Tirmidhiu dhe ka thonë se hadithi është hasan. Pastaj vëllezër të ndershëm, ky dini Allahu xhelle xhelaluhu don sakrificë. Don mund, don djers, don lodhje, don më aprish shefin vetit pak. Duhet më çun sabah. Ani që është zor më çun. Duhet më lodh pak me shku me ngu hoxhën. Ani pse është vështirë, është lodhje, është humbje, ndoshta e kohës dikush e llogarit ose duhesh me shku me kilometra. Mirë, po për me mësu dinin Allahu xhelle xhelaluhu don sakrificë, don mund. Për me hyrë në xhenetin Allahu xhelle xhelaluhu don mund. Nga se Allahu xhelle xhelaluhu e ka bën xhenetin të shtrenjtë. Edhe për me ble xhenetin don kohë do mund, kohë do sakrificë. Andaj edhe kjo është njëra prej gjanave që përfitojnë këtë ngjarje, që ky djalosh e la familjen e tij. Ky djalosh e sakrifikoi jetën e tij, u ballafaqua me rreziqe të shumta vetëm
që ta shfaq dinin e Allahut, vetëm e vetëm që t'i thirr njerëzit në fenë e Allahut subhanahu wa taala. A nuk kishte mundësi djaloshi në momentin e parë që pshtoi prej zullumit mbretit me ik? Edhe mu veçu sikurse dietari i tij. Andaj edhe dietari kur e pa në momentin asaj ngjarjes që ndodhi me djaloshin me kafshën, çka i tha? Tha sot ti je më i mirë se unë. Edhe këtu kuptojmë se nganjëherë pleqti duhet ai që është më plak, duhet me stimulu të rion, me i thonë se ti je mirë, ti je sot më i mirë se unë, ti je më i fortë se unë, ti mundesh më shumë se unë. Dhe jo me thonë ti s'din, ti s'mundesh, ti s'je kur gjë. Përkundrazi duhet me stimulu ato që është më i ri, po flasin ato punë që kanë të mira. Andaj edhe ky i tha sot ti je më i mirë se unë, ama mos harro se do të sprovohesh. Edhe ky u sprovua. Dhe me gjithë mundësinë që kishte me ik, mas u ballafaqua me mbretin. Megjithatë u kthye dhe u ballafaqua me zullumin e tij. Vetëm që ta shfaqte dinin e Allahut subhanahu wa taala. Vetëm që ta ngritte fjalën e Allahut subhanahu wa taala, për ata Allahu xhalla xhelalu ka thënë inna Allaha ishtara min al-mu'minin. Me të vërtetë Allahu ka bler prej besimtarëve anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allahu ka bler prej besimtarëve shpirtat e tyre, edhe pasurinë e tyre si këmbim çka xhenetin e tina. Allahu xhalla xhelalu ka bler prej shumë besimtarëve shpirtat e tyre dhe pasurinë e tyre të cilët e kanë shpenzuar dhe e kanë sakrifikuar jetën e tyre vetëm për ta fituar xhenetin e Allahut subhanahu wa taala. E prej tyre ishin edhe sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe gjithë ata selef të cilët kanë sakrifikuar deri më sot në ngritjen e fjalës la ilaha illallah. E njëri prej tyre ishte edhe djaloshi. Andaj nga kjo ngjarje kuptojmë se ky din don sakrificë, ky din don mund, ky din don djers, ky din don lodhje. Nëse don me arrit kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu prej mësimeve që kuptojmë nga kjo ngjarje është edhe besimi në kerametet që Allahu xhalla xhelaluhu nganjëherë i çon tek njerëzit e dashur të tij, tek evlijat e tij. Sigurisht se Allahu xhalla xhelaluhu ka quar mrekulli tek pejgamberët, edhe kerametet janë gjëra të jashtëzakonshme që Allahu xhalla xhelaluhu i ndodh apo lejon të ndodhin për disa njerëz të veçantë, për disa njerëz të cilët janë të dashur tek Allahu subhanahu wa taala, dhe për këtë thot Ibn Taymi rahimullah, wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, dhe prej bazave të ahli sunnetit dhe xhamatit është të besuarit që ndodhin kerametet tek njerëzit të cilët Allahu xhalla xhelaluhu është i kënaqur me ta, tek evlijat e tina. Ndodhin gjanat jashtëzakonshme, të cilët nuk ju ndodhin njerëzve të tjerë. Sigur se Allahu xhalla xhelaluhu e ka shpëtuar në disa raste djaloshin prej zullumit të mbretit. Sigur se Allahu xhalla xhelaluhu ka quajtur keramete tek banorët e shpellës, që Allahu xhalla xhelaluhu e ka përmend suratul Kahf, që kanë qëndruar 300 vite në xhum. E pastaj Allahu xhalla xhelaluhu ka kthyer prapë në jetë. E pastaj shumë keramete që ju kanë ndodhur sahabeve. Ibn Taymija thot se këto kanë ndodhur dhe kanë më ndodhur vazhdimisht deri në ditën e gjykimit. Ama kujna evlijaut e Allahut, jo njerëzve të cilët bojnë harame dhe thotë un jam evlija. Filani evlija ish, ama kur namaz nuk fal. Filani është evlija, ama kur me agjëru s'ka agjëru. Filani është evlija, ama kur kryt sezë se ka shit. Ja, për me qenë evlija Allahut ka kushte. Ka thonë Ibn Taymija, apo e kanë prun rregull dietar, kanë thonë për me qenë evlija mas pari çka duhet me kanë? Me kanë besimtar. E dyta me kanë i devotshëm. Men kana mu'minan taqiyan kana lillahi waliyan. Ka thonë dietar, kush është besimtar i devotshëm, është prej evlijave të Allahut subhanahu wa taala. Andaj, po nuk është kusht që me qenë evlija, edhe Allah me të çu keramete. Jo çdo veli të Allahut çon keramete. Edhe ai dietari që mësoi dinin djaloshit, s'ka dyshim se ai ka qenë prej evlijave të Allahut. Nëse ja ka mësuar dinin këtij djalit, i cili pastaj e ka bërë këtë amanet tek njerëzit. Mirë, Allahu xhelle xhelaluhu nuk deshi me shpëtu prej shpatës së mretit, deshi që me marr si shahid. Andaj Allahu xhelle xhelalu ju çon evlijave keramete kujt don prej tyre. Edhe kjo ndodh deri në ditën e gjykimit dhe kjo është prej usuleve, prej bazave të ahlusunnetit që duhet t'i besojmë. Pastaj të nderuar vëllezër, prej mësimeve të rëndësishme që marrim nga kjo ngjarje, prej disa prej mësimeve, është edhe të sprovuarit. Se të sprovuarit është gjë e natyrshme që Allahu xhelle xhelaluhu ndodh t'i sprovoj besimtarët, sikur se i ka sprovuar pejgamberët e Allahut. Për ata edhe ky mund kush ka i tha djaloshit, ka thonë tash ti ki mu sprovu.
përderisa ti ke arrit këtë grad, tash ti do të sprovohesh. Edhe Allahu xhelle xhelaluhu e sprovoi. Andaj kush ec rrugës së Allahut dhe sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe e prezanton këtë fe tek njerëzit dhe i thirr njerëzit në fe, ka më ballafaqur me sprova të ndryshme. Ka më ballafaqur me armiqtë të ndryshëm. Për ata Allahu xhelle xhelaluhu thot: "E hasiben nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." A menduan njerëzit që ata të lihen, të thojmë na kena besu edhe mos sprovohen. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Allahu thot dhe i kena sprovuar ata të cilët ishin para tyre. Falya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Që ta sheh Allahu xhelle xhelalu kush ishin ata të cilët janë të sinqertit. Wa li'alamanna al-kadhibin. Ti dalloj për atyre të cilët janë që kanë sy falsi. Ti dalloj për atyre që janë rrenaveca. Ti dalloj për atyre të cilët janë gënjeshtar. Të cilët thonë na besojmë. Kur është rahat li, kur është puna mirë, edhe qetësi, edhe nimet dhe begati, thotë kena besu. Edhe janë besimtar, vinë xhabi mashallah, pak që të shtrëngohet puna, pak që të ndodhen dhe i sprovë, mo nuk e sheh. Nuk e sheh mo në xhami. Nuk e sheh mo të inu. Pak që të bëhet nxehet koha, nuk e sheh mo të inu, s'pa moj vallaj, po duhet me punu. Ha? Andaj kjo kuptojmë se dini Allahu xhelle xhelalu don sakrificë. Në të ka sprovë, në të ka provim që Allahu xhelle xhelalu i provon kush janë të sinqertit për atyre të cilët janë gënjeshtar. Për ata Allahu ka thonë: "Hatta yamizu al-khabitha min at-tayyib." Hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Derisa Allahu xhelle xhelalu i sprovon dhe i fut në provim derisa ta dalloj atë i cili është i mirë me atë i cili është i keq. Andaj gjithashtu prej çështjeve të rëndësishme që përfitojmë nga kjo ngjarje është edhe këto të fundit po e përmendi, është të përqendruar në fenë Allahu subhanahu wa taala. Që ka rëndësi shumë të madhe që muslimani duhet ta lutë Allahun xhelle xhelaluhu ndër gjithë jetës së tij që Allahu xhelle xhelaluhu ta përqendrojë atë në fenë e tij. Sikurse Allahu xhelle xhelaluhu i bani të qëndrojnë në fenë e tyre këta njerëz banor të këtyre hendeqeve të cilët u hodhen në hendeqe, sikurse Allahu xhelle xhelaluhu e ka përmendur në suratul Buruj, ku thotë Allahu qutila ashabul ukhdud. Mallkuar qofshin banor të hendeqeve, që ka pas për qëllim ushtarët e këtij mretit. Kështu ka ardhur në tefsiret e Kuranit, që qutila ka ardhur në tefsir lu'ina, mallkuar qofshin banorët që cilët i kanë hapur këto hendeqe, an-nari dhatil waqud, të cilët e kishin hapur, kishin ndezë një zjarr me lëndë të forta, djegse. Idhum alejha qu'ud, të cilët ishin ulur rreth hendeqeve, edhe çka bonin, i shikonin se si digjeshin njerëzit. Wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Dhe ata ishin dëshmitar se çka vepronin me këta besimtar. Allahu subhanahu wa taala thot pastaj: "Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid." Këta nuk kishin bënë gjuna të madh, këta nuk kishin bënë zullum të madh, këta nuk kishin bënë sen vetëm se i kishin besuar Allahu xhelle xhelaluhu. Këta vetëm se i kishin besuar Allahu xhelle xhelaluhu u hodhen në hendeqe, u maltretuan, u torturuan deri në vdekje. Mirë po qëndruan në dinin e Allahut subhanahu wa taala, që ka rëndësi. Njëna prej çështjeve që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka lutur Allahun subhanahu wa taala është të përqendruarit në fe. Nga se fitnet janë ato të cilët e rrekullisin imanin e njeriut. Për ditë, ndëgjon që njerëz të devijuar, që s'ka pas të devijuar më të madh se ai, Allahu xhelle xhelalu ka uzu. Edhe ndëgjon që njerëz që kanë pas din dhe iman me 20 vite, me 30 vite, me 50 vite, ka deviju. Nga se Allahu xhelle xhelaluhu e uzo këdo, edhe Allahu xhelle xhelaluhu e devijo këdo. Pra da duhet me lutë Allahun xhelle xhelaluhu që Allah më na përqendru në fe. Sikur se pejgamberi alayhi salam e ka lutë Allahun xhelle xhelaluhu prej duave që më shumë t'i ka bë, ya munqalibal qulub thabbit qulubana ala dinik. O ti cili rrotëllon zemrat, forcona i zemrat tona në fen tënde. Përqendrona zemrat tona në fen tënde. Për ata dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Innamal a'malu bil khawatim." Me të vërtet veprat vlerësohen sipas përfundimit. Dhe me thonë njerëzit vlerësohen se si ju ka ardhur përfundimi, jo se si kur janë sot apo sikur se kanë qenë një ditë. Për ata muslimani duhet ta lutë Allahun xhelle xhelaluhu që ta përqendrojnë fenë e Allahut, që ta përqendrojnë dinin e tina. Nga se edhe këta njerëz sakrifikuan jetët e tyre vetëm me qëndruan fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Vetëm që të mos kthehen në kufër edhe një herë sikur se ishin.
Andaj lutemi Allahun xhelle xhelaluhu që të përfitojmë nga këto ngjarje, që Allahu xhelle xhelaluhu të na arrit imanin ton, që Allahu subhanahu taala të na pastrojë nga gjunahet, që Allahu xhelle xhelaluhu të na i forcojë zemrat tona në dinin ton deri në momentet e vdekjes dhe mos dalim nga kjo dynja vetëm se sikurse është i kënaqur Allahu xhelle xhelaluhu. أقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.